Më tha njëri mu, shumë janë 5 vakte. Është vështirësu kjo punë. Agjerimi, i vështirë. Paten, pim pak. Hajmë pak, pos hajmë shumë. Zeqati këshu, filloj, a i boni fem vete. I thash, o i ndërum. I madhi i ve regullat, i vogli i pranon. Ja, tha, se pranojmë të. Po le, thash, kush jeti këta e ka pranu gjithë politika shqiptare. Bashkimi Europian. Donë ti me ju në bashkimin Europian. E imaginoj politikan një Shqipërisë se të shkojë të thotë, kriteret që keni vendosë ju për të integru në bashkimin Europian s'janë mira. Dhe e shofin me qudi, sepse kriteri këtë nuk banë, duhet këshu, këtë, ti e i vogën që do dhushit, ti po mbaron të hysh në të integrosh në bëjtë bësh pjesë e saj. Dhe ato sa të shikojnë që ti po imson ato, se janë lartë në krasim me ty që do në të shkosh atje se s'do a i të vike ty, a i filon dhe thotë ku o doktori ta vizitojmë se s'je ka mirë. Tani kur bëheja, ka vonë kriterë dhe ti du të mi zbatua, si politikanës thotë që i kanë gabim, thotë ajde ti plotësojmë, kur si imi të i plotësu, po si ide po them. Por, tani, kur vje puna ke bëheja, ke integrimin NATO, ke liberalizimi vizave që ka lumë, këtu du të mi plotësu kriterët një për një, ke i madhi zotë duhet mi amësu në zotit, mos na i veja i ti vem ne nga pak, ta amësojmë ne atë, hasha lillah, subhanallah al-adhim. E kur shpjegohet shu, po e kuptoj. I madhi Zot vendos standardet dhe kriteret tim që ofse do në shkon nga i, s'ka përtar dhe i këty. Kur bëheja që janë njerës, me njerës jemi ne dhe të ven kriteret, po i madhi Zot për shkum faljen e tim, shirën e tim, begatin e tim, mirësin e tim, si me ndovë ti se kalon këshu,